Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirëmëngjes. Keni fluturuar? Nuk kemi fluturuar. Unë s'kam fluturuar për shkak që balloni ka qenë vetëm për një person. Edhe kam ujtë me përjetuar të knatësi vetëm ai i cili ka ardhë nga Zelanda e Re. Profesionist ka qenë, jo ne të tjerët që kemi qenë atë. Ne kemi ujtë vetëm me po të ratë show që ka ndodhë. I gjithë kjo organizim ka ndodhë të shtunën, është organizuar nga zyra UNICEF-it. Qëllimi ka qenë që me i vedisu prindrit krahas fëmijëve, po mos ta zgjasim më shumë kika, shkojmë më shojmë çfarë dite ka qenë shtunën, sa aktivitetet janë bajt aty për fëmi, edhe se si ka shku fluturimi me balon. Mirë moti, pas ka qenë mirë. Moti ka qenë shumë jo, mirë. Jo, si sad. Hajde shkojmë më shojmë. Stonin. Kjo fush mori pamje tjetër, umbulua nga fëmijët. Edhe Lira po i gëzohet kësaj dite. Bashkë me shoqet e veta po presin të shohin diçka që për herë të parë po zhvillohet në kryeqytet. Po presim me pa një balon të madhe duke u lëshuar. Është Andrew Parker, ai i cili guxon të jetoj ëndrën e tij dhe të përdor pasionin për të fluturuar duke ndryshuar jetën e fëmijëve kudo në botë. Ky njeri i ajrit ka eksploruar me një balon të vogël gjithë botën, duke zbritur edhe në Kosovë. Ëndra e tij për të qenë pilot ishte nga mosha 6 vjet, e sot e ka plotësuar e po e zhvillon me dashuri e pasion. Unë jam Andrew Parker, drejtues i projektit Flying High for Kids, dhe unë udhëtoj në pothuajse gjithë botën për të inkurajuar fëmijët që të ndjekin ëndrat e tyre. Kam udhëtuar nga Zelanda e Re, Azia dhe Evropa duke fluturuar me balon në për pothuajse të gjitha shtetet në këto kontinente. Fluturimi me balon, është sikur të uleni në një re lundruese. Kjo është mënyra më e mirë për ta përshkruar. Kur fluturoj, ne lëvizim përmes ndihmës së erës, kështu që nuk mund ta drejtoj balonin dhe lëviz në bazë të erës. Kjo është hera e parë që një balon i tillë fluturon në Kosovë. Edhe pse madhësia e tij është e vogël, kjo ditë do të hyjë në historinë e fluturimit kosovar, së paku pas luftës. Baloni me të cilin fluturoj është i vogël, për vetëm 2 persona. Por në mënyrë komerciale unë fluturoj edhe në Dubai, në një balon i cili mban 24 persona. Balona dallojnë për nga madhësia. Sa më i madh që është baloni, ai mban më shumë persona. Por kjo që po shihni këtu është vetëm për 2 persona. Baloni ka një mekanizëm krejtësisht të thjeshtë. Shumë e thjeshtë të fluturoni me balon. Nëse jepni më shumë ajër të nxehtë, atëherë ata ngritni lart. Nëse nuk i jepni, atëherë do të bije poshtë, sepse fluturoni përmes rrymave të ajrit. Nuk e ndjeni erën kur fluturoni me një balon. Kjo ngjarje shënon lansimin e fushatës për strategjinë e komunikimit, duke u përqendruar në mënyrën e përmirësimit të praktikave prindërore, në fushën e gjithënjes ekskluzive, imunizimit dhe stimulimit të fëmijëve. Duke theksuar përfshirën më të madhe të baballarëve në kujdesin më të madh ndaj fëmijëve dhe zhvillimit të tyre. As well, we are asking for and urging all the
Ne kërkojmë dhe i shtymë të gjithë të përfshirët në projekt, që të rrisin kapacitetet e tyre për zhvillimin e hershëm të fëmijëve, dhe sigurisht që ne kërkojmë nga publiku, media, të gjithë të punojnë së bashku, që të përkrahim në mënyrë që fëmijët të arrijnë potencialin e tyre të plot në fushën e rritjes dhe zhvillimit të tyre. Kjo është e mundur, dhe nëse jemi të bashkuar dhe investojmë në fëmijë, atëherë ajo është investim në prosperitetin e vendit. In terms of growth and development, and we know it is possible because we really, as UNICEF, we strongly believe that investing in children is investing in the prosperity of the country. Mos të harroj me përmend gjithë syrë zilin që adet gjatë këtë ditës u kujdes me dronë dhe i ka muar krejt ato planit shumë mira. Edhe atë mire që ka najt poshtë me ka merë në tokë. Mirë shumë. Interesant të pëthonë hera parë që kemi balon të tilë në Kosovë? Hera parë mas luftës, sigur të përdi që është hera parë. Para se me shku në teren, Miloti ma ka jep detyrë me i gjithësysh në balon. I thash që po gjithësysh për entuziasmit që për herë të parë mas luftës ka me ndodhë në gjari e tilë, thash ko me hypë, me ndekë u shkova atë, kure mora veshës nuk umla, thash okej, mira. Ja, njësa pak më tutë, u gëzova. Mirë dhe bënë, përshkoj se sigurisht, se aty me njëzë një me hypë të një kejtë lypin edhe i shkon problem edhe për këtë pilotin e balonit. Ka ju veç pilotin ma sigur, ka pas shumë njerë, sigurisht që dëshira se selit Po, shumë bukur në duke, edhe ide e mirë në vërtet me pas një kësiloj atrakcioni, si të mos në vendet malore, për shamu peja, kështë që në mirë me pas kësiloj atrakcioni. E kështë po akrit peja në bukur. Po, kitë vendin, kitë Kosovën.